Ne kemi dhe humbjete nga COVID-19 në 24 orët e fundit, me sëmundje bashkë shoqëruse. Këtë tokë fjalësh e dëgjojmë pothuajse për ditë në deklaratat e Ministrisë së Shëndetësisë mbi situatën epidemiologjike në Shqipëri. Sipas të dhënave zyrtare, në vendin tonë ka rreth 300.000 pacientë që vuajnë nga sëmundjet kronike. Që prej fillimit të pandemisë, kjo kategori ka qenë ndër më të riskuarat nga COVID-19. Risk që mund të përfundoj deri në fatalitet për ta. Olimbi Hoxhaj, koordinatore e rjetit të zërit të pacientëve me sëmundje kronike, tregon vështirësit që po përballen çdo ditë. Fillimi vërtet i gjeti të papërgatitur edhe sistemi shëndetësor në Shqipëri për mënyrën se si do ta menaxhonin pjesën e atyre që tashmë ishin pacient kronik. Ngelur pa medikamente? Po, sigurisht. Edhe në rastin e sëmundshmërisë që unë mbuloj, ka pasur raste të tilla. Kemi mohuar të drejtën e marrjes së shërbimeve cilësore nga specialistë të fushës. Drejtori ekzekutiv i Shoqatës së Fëmijëve dhe të Rinjve me Diabet, Asim Toro, shpreh se mos rimbursimi fishave për diabetikët mbi 24 vjeç mund të rrezikojë shëndetin e tyre. Situata COVID-19 ka përkeqësuar gjendjen ekonomike, e si pasoj, kjo kategori nuk mund t'i përballoj kostot e madhësave të glicemisë. Të friksuar jemi ndjerë, kemi persona që e kalojnë COVID-in, por me një stres shumë të madh. Problemet janë të tipit ekonomik se si e përballojnë çështjen e diabetit pjesa e moshës së tretë. Vazhdon ende mos patja e mundësisë së matjes së sheqerit nga ana jonë dhe konsulta e drejtë për drejtë dhe më e saktë me ta. Problemi më kryesor që ndron sigurimi i fijeve për të matur diabetin është e vështirë. Jemi munduar që të ndihmojmë njëri tjetrin dhe me insulina. Po çfarë kërkojnë konkretisht pacientët me sëmundje kronike nga autoritetet shëndetësore në vend? Mirë është që lista e medikamenteve dhe mënyra e trajtimit dhe protokolli në kushtet e shtëpisë të publikohet për COVID-in. Pjesën më të madhe po e përballojnë familjet, nuk e përballon sistemi shëndetësor. Të mendohet urgjentisht për qasje të reja për administrimin e sëmundjeve kronike në kontekstin e COVID-19. Afri fillestar për trajtimin e sëmundjeve kronike është zhvillimi një regjistri elektronik në kohë reale, i cili do të identifikoj dhe do të monitoroj pacientët që janë me risk të lartë, me risk të mesëm dhe ata që janë me risk të ulët. Nuk ka një statistikë zyrtare mbi numrin e personave me sëmundje kronike që kanë humbur jetën si pasojë e SARS-CoV-2 në Shqipëri.